Përshëndetje të gjithëve. Këto kohë kam filluar të mos e përdor shumë miellin, ndaj po përdor zëvendësues shumë të shëndetshëm. Janë perime, të cilat nuk kanë gluten dhe ndihmojnë në peshën trupore. Pa unë përko fillim nga puna. Këtu kemi më pak se një filxhan të çajit me thjersa, i mbuloj me 200 ml ujë dhe i lëm të pushojnë për 2 orë. Për 2 orë thjerzat e kanë thithur plotësisht ujin dhe janë zbutur. Shikoni si shkëputet lëkura. Si i kemi, do t'i vendosim në blender. Fillojmë të shtojmë përbërësit e tjerë, shtojmë një vezë, një luk të gjellës me vaj ulliri, pak kryp, pasi kanë në kryp edhe djatrat, i grim piper të zi, thjerzat duan gjithmonë pak uthull, ndaj do t'i shtojmë dhe një luk me uthull molle. Një maj luke me sodë buke, shumë pak ujë, diku te një filxhan kafeje me ujë. Të gjitha së bashku do t'i kalojmë në blender dhe do t'i kthejmë të gjitha në një pure. Pure goxha e plot dhe e trash. Natyrisht që në blender pulsohet pak edhe nga pak. Kur të ketë arritur të mas, atër brumi është gati. Kemi vendosur tikanin në zjarë, kemi lyer me vaj ulliri. Vendosim brumin e thjerzave. E hapim në të gjithë sipërfaqen e tikanit, sjellim tikanin më të madh që kemi. I vendosim kapakun dhe e lëm për 5 minuta. Sigurisht që zjarri duhet të jetë i ulët. Pasi është skuqur nga njëra anë, e kthejmë nga ana tjetër. Në këtë moment fillojmë të shtojmë përbërësit e picës, e lëmë të gjithë sipërfaqen me salcë domateje. Do të shtojmë djath kaçkavall ose çdo lloj djathi tjetër që shkrim, mbulojmë sipërfaqen e tikanit plotësisht. Disa feta proshut. Unë ta mbushni picën me përbërësit që juve ju pëlqejnë. Unë do t'i shtoj disa domate pomodorini. Disa ullin të cilët i kam prerë më parë, edhe domatet i kam darë në dy pjesë. Shumë pak djath sipër, sa të marrin atë dekorin e bukur të djathit. Do t'i vendosim kapakun dhe do t'a lëmë sërish edhe 5 minuta të tjera derisa djathi të shkrijë. Flaka sigurisht që është e ullët. Kjo është gjendja përfundimtare e picës së sapo pjekur. Si e shikoni, djathi ka shkrirë dhe duket perfekt. Shkëputet plotësisht nga tikani, si për pak majdanos dhe pizza gati. Një pizza shpejt, është një pizza shëndetshme dhe nuk na vret ndërgjegja për sasinë e konsumuar. Shkëpusin edhe një pjesë, është perfekte për 4 persona. Djathë dhe gjëndja e brëndshme duket si një pizë e vërtet. Të dashur miq, kjo ishte dhe receta e ditës së sotme, një pizë e shpejt, pa pjekje dhe shumë e shëndetshme. Ju falenderoj që më ndiqni.